Janë tingujt Orkestrës Simfonike të Shkodrës, që rikthehet pas plot 32 vitesh në këtë qytet si një trupë e institucionalizuar. Për një pjesë të artistëve është rivazhdimi një pune të ndërprerë në mes, e për të tjerë rrugëtim i ri, si vetë mosha e tyre. Formacioni orkestral, që vjen me mbështetjen e Bashkisë Shkodër, do ta ketë premierën e parë në muajin mars. Është një detyrim që ja kena pas qytetit ton, brezave tanë të artistëve, muzikantëve të mrekullueshëm, që askush më shumë se Shkodra nuk i ka dhënë këtij vend. Edhe pavarësisht vështirësive, pengesave që kemi hasë, që edhe mund të hasim gjatë rrugëtimit ton, e rëndësishme është që të jena të gjithë bashkë, mbështetja e jemja personale, por edhe e institucionit Bashkisë Shkodër nuk ka për t'i mungu kësaj trupe të mrekullueshëm të artistëve që me shumë pasion e dinjitet do t'a përfaqësojnë në nivellet më të ndalta, kanë bindjen absolute muzikën e Shkodrës. Gjithmonë arti është mbështetur nga lart, edhe ju patët fatin, mendoj, edhe guximin që arritët të kuptonit që Shkodrës ju donte kjo dhe e bët. Bravo qoftë. Për profesor Barbulushin, emocionet janë të shumta, pasi ai rikthehet në drejtimin e orkestrës që vite më parë ishte po pjesë e saj. U desh një djalë prej Shkodrës të hapte rrugën mas 32 vjetëve me Orkestrën Simfonike të Shkodrës. Jam mirënjohës personalisht dhe me gjithë njerëzit që i kanë. Jo, jam unë shumë mirënjohës ju. Faleminderit. Lajmi i rikthimit i Orkestrës Simfonike është për artistët shkodranë ngjarja më e bukur që ndodhë në qytet këtë fillim viti. Duke sjell në mend ato punë të mira që janë bërë dhe praktikisht ishin të ndërprera, besoj që kjo është me të vërtetë një natë historike. Dhe jashtëzakonisht emocional, por edhe një moment historik me të cilin ne pas 32 vitesh rikthejmë Orkestrën Simfonike të Bashkisë Shkodër. Me Shkodrën lidhen dhe fillestat e para edhe të orkestrës frymore, teksa në vitin 1878, ndërsa vendi po përjetonte kohëra lufte. Në këtë qytet mendohej për artin e pikërisht në këtë vit do themelohej dhe Orkestra Simfonike. Tashmë qyteti do ta ketë sërish këtë identitet muzikor për ta përfaqësuar denjësisht në skenë.